Ka shqetësimin e zgurës, rrotullohet krosimi, Skuka në këtë prekje dhe në shtyllën në rrjet, Giuliano Skuka, barazon Partizani, minuta e 76, prekje letë, por e mjaftueshme, për të shkundur rrjetën e vendasve, nga Stoli erdhi, është njeriu i momentit, Giuliano Skuka. Mirosa Fliep, Lëviz Mjath Mirë, Stenjo Junior, 2 kundër 2, kam bështetin e Skukës, Stenjo Junior, pasim në felsi, Skuka për balë rëgjepit, Skuka, Lëviz, goditja dhe shko në rjet, Giuliano Skuka! Përmbysi vetëm, përmbysi vetëm, në flimën e fundit, Giuliano Skuka, Skënderbeu një partizanit,